Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV, unë jëm Shuki, po vazhdojmë që aty ku kemi met në Last of Us 2. Okej, okay, po fishlon, kur fishlon dhe me ke kod dikush. You should have stayed away, Lily. Shui. A spot myt, ni shota. Ah, ta unë të ndrejqit hong. Ka dole shuki. Që kjo shi gjeta, definitivisht du të mu largu pi qëtujt. Jena të lejt Last of Us 2, që aty ku kimi met, video në kalun, tash në kanë vrejt ata po ndokët. Mushta energji, se kina me ishë shumë probleme që shpeshone. Dhe ta maroj një energji. Akom edhe për një. Dy energjia. Akom këto me bori për. Tri energjia. Ok, nice. Na maqeta jeme. Qëtë maqet s'kina me hup kur. Ok. Ok, po pritoj ta shune mu mor. Silent. I kina këtu plumat, i kina qëto sen i kina. Nuk kom unë e kom u morë me ta qyshdojnë këta unë e me lujt lojnë. Okej, okay, ti e okej, okay. Vazhdojmë që aty ku kemi med. Jena të lupi loqe për atë qikën. Rejfus. Okej, okay. Qysh kanë ardhë ata dhe e qëtu. Ose kanë eksploru ata para neve. Okej, okay, që co. Energji kemi, skina resursa. Okej, okay, remove the silent joje. Jo. Opa, tavolin për me drejqarma. Skina shtrofa, 40 shtrofa. Sa kje? 50 është përndo këta. Shkaj të vërë. Ok, jam a vetëm një sekund. Skina ku gjo për me editu këtë arm. Ju bënë një like, normali video. Ta shëm, ka kina me shku. Ok. Këtu në lëta. A vetëm ki hyp ti i veqa. Ok. Po kry, okej, okay, unë jem përshku tash e para. Këtë dili, se në s'përshojna. Hajde, hec. Seriously, how high up are we going? Okej, shuj. Tash du të panime. A mund është të dyja të timi e ka jo? Shka e të bo? Qico shuki. Ta ndrajnë tash shotgani. Okej, okay. Skina është i gjeta. Po pa marrë parasysh që se skina është i gjeta muj me këtë feskami. Ketë posht, jo kretë posht, jo kretë posht, jo kretë posht. Ok. Na kam po. Na kam po i zot një dhe po fishton me t'male. O, plumat e shotgunin ku mi t'i shpras mrena, ha? A besojsh? Vetëm t'ju zofsha njerë unë e qëtu. Ku është taj tjetëri? Plumat, t'flashun e plumat e shotgunin ku mi t'i shpras. Largosht, largosht. Nësi argjë plumat e shotgunit. Okej, okay. Ujnë e kena. Shka e të fishtu palidhën e s'pëdi. Kush? Shka? Në pal? Hajde zemra eme. Ninja from the Russia! Ok, edhe kjo e pas ka shpotën me dyja. Më shiko ma lam ropa. Shumë pluma argjita, palidhe. Ok, shka e koha merin me tra vetëm, ku gjë.
Ama ni damage ha merit me ni elimination e, e. Ok. Hajt hec. Ok, vetëm tash mos të mdalim zombin. Oh. Nice. Where to now? Ok, tash ka kena me shku. Hajt ja qëllë. Delt. Po. Is that an elevator? Ok. Yeah. Po të ish lifti që ka me punu? Ok, mshele që der. Hajt për mshele. Agregati për na qon nelt, ej. Shka s... Shka nuk kime po me këtë qike, nej. Can I give you some advice? Ok, ja, bënd di shka me të thëmë. Just... Think about the good parts to me. The good parts? Yeah, like, you run faster. You're more okay. Focused. Mos u boj e shpejt, ta fokuso ma shumë. A bon, tha diçka me ta dhon një sugjerim, tha mos u boj e shpejt, po bon edhe fokusume. Ala nërt jena të hypa? Sa katë mëre. Mas te lesh kena të hypë që shkina me shdryp. Po tu të ta? Shuj. Pse dulim. Ok, më me lëshune kësi pak. That's a profit thing. Yeah. Ok. I thought you were anti-electricity and all that sinful old world stuff. Okay, Shelley. Especially for soldiers. That's convenient. Pondokat kemi mrija. Mozga bush. Shumë nalt tash kina hyp. Me bo penaltit me shdryp posht kryet loja. Del mission failed. Nashta unë po më nai çshtu. Windy up here. Okay. Kjo e nga të shku, ufu, ufu. Shko është kjo veni. Okej. Kjo është... Ura. Lev. Okej. Ka dali. Qecov tash, qecov. Okej, jetu rajt. Okej, këshu... Munove të mos me këshu posht. Edhe mos me ra posht. Po i mirën men. Shumë jena lërga. Ekstrem jena lërg. Qyshje. Unë të dasht me vyllë nashta kjo pitutës. Bebo që tash me ra posht. Haha. Ok, Lev, tash ki gjithë me foljë për ovenina, vetëm vazhdo. Ok? Nice. Uff, hajde. Kena mri, hajde ma shpejt. Uj, me këthuj face camin mi popa këta dytë që shpo bojnë në rost njën. Mo, Lev. Okej, okej, kam u konë mirë vetëm njekë mi hopat e mija. Po i mirën men, edhe mu po mirën men. Shka oma kesh po mirën me tish. Hohoho, mirë është. How are you not terrified of this? Okej. Don't quote the prophet to me. Heights never scared me. Okej, pse? The ocean. Kur su tut? Dogs. Ku e tu m'hyp? Tash po shiet pak qyteti pi mjeglës, që u hek. Po edhe mu bet po mirën. Qe ku jemi? Jemi gojke. Ok, që tash mujna me po spitalin. Ok, fokusohu këto une. Ok, s'mujnë këto me bo. Ok, mirë tha, dy dit na duen. Ok, që ku jemi? Ok, që ku jemi? Ok, edhe që mu në shuki. Ok. Ku kina hypa? Oh my god! Prit, hyp. A mu i kështët me këthy? Me bo një thumbnail të fort. Ku kina hyp?
Ok, që to e kina thumbnail. Së po guzon poshtë përra. Ok, që ku jemi. Alright, alright. Për një me ala që e kanë maru këto e këtë urën këta. Hajde. I'm dizzy. Abby! Abby! Oh, ka qenë që tash kjo reklama me dal. Mirë, zdekëm, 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 zdekëm. Wow, shtu. Wow. Nice. Uf, a je mirë. A je gati? Haha, budesh një minut me ma dhën. T'lut na. Ok. Ok, po vazhdoj. Hajde. Uf, ka tash? Where to now? Naste, se di. What do you mean? Qysh po menojsh? This is the right building, but I've never been to this part of it. Ok, kjo është banesa, po kur tha knena si më kon. Pi, asaj urës kum dit me shku. Let's see if we can find our own way down. Uf, fitnessi. My ears are ringing. If that's the worst of it, we got off lucky. Pikuit kina rosho, keja, muni me paramenu njetën reale në herë që shtu të zotin neve me na qitë, buu. Unë kisha thonë smu i ka tje. Okej. Po mdo këtë e ka gjithë ka du të me shku. Nisteni, kati, nisteni. Okej. Okej, vetëm tru poshtë. No, check out the clothes. Okej. Mere dritën. Looks dark down there. A është i juvi jo. Në koka, ta shi ledzojna këtu. Fred dhe pas ka jamin. Fred dhe s'kina pos na në ekipu në sajdi. Okej. Leva e tu po qikot t'infektum këtë banes. Le i shuki avanturat, vazhdojmë këtena na. Okej, këtu. Këtu, këtu du t'me shku nashtë. Na le dritën. Masks on. Maska du t'mi qitë. Unë e kom vetëm një. Okej. Qysh kanë me hi manat ash? Okej, nashta mui me gjithë në një riktu. Ktheu. Hala, hala. Qo vëse desi shtiu në ku me metë këtu. Okej. Okej, tash du t'mi a gjithë një mask. Për kjo më ardhë me vazhdu me neve. Okej, gas mask. Gas mask. Okej, ku jo në gas mask atë tash. Shit. Pas ka zombi. Just stay up there, okej? A kjo në ashtau t'u lypa e qika anena. O ta këthej mëre këtë. Qek ko shtipi me gas mask. Shuj. Yes. Yes. Ka dole. Looks good. Okej, po do këtë mirë. Alright. Okej. Back to left. Back to left. Okej, Levi. Tu ka dishka që 5 strofa. Meri dhe tash mos menor shumë. Okej. E thët mi shtini, ja? Shui. Këta kësi zombi treja, ja?
Shui. Ok, am docat. Cu levitaș? Ha, ce? Haide. Shui se mă pasca jet mască. Ok. Cite baskin? Băi, ani selfie? Ce tu? Ok. Mui, ce tu ne vei profundua la video. We got this. Ok, mui na nak tome bo. Nuk vodi. Ok. Shok, une që tu mui me përfundu edhe video. Se, po, 16 minuta. Ju më sarën me bo like, share, comment, subscribe. Edhe përfund, pu që kini. Kur hina që tu mu video tjetër, te sa dolim së mujna me ndërprej. Ju dua shumë, pu që kini, bye bye. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet.